dhe shohim zhvillimet intensive do të thonë të këtyre ditëve në rajon. Fillimisht do doja që të ndaleshim pak në Kosovë dhe për atë se çfarë u diskutua në Bruksel nga ministrat e jashtëm të NATO-s mbi sigurinë në rajon, nuk pati një vendim për shtim ndoshta të trupave në Kosovë dhe pse në mënyrë deklarative është bërë pra herë pas here. Kështu që do të jem me zotin Sadri Ramabaja. Përshëndetje. Përshëndetje nga Prishtina. Faleminderit, mirë se erdhët. Zotë figurë në fakt në Tiranë, ku dhe ne kemi gjithë vëmendje për të parë këto zhvillime të rëndësishme se po thamë probleme në Kosovë, domosdoshmërisht kemi thënë gjithë rajonin, po fillimisht kemi thënë në Shqipëri. Zotë Ramabaja, çfarë pritshmërisht kishim nga diskutimet në Bruksel nga ministrat e jashtëm të NATO-s në raport me realitetin që është në Kosovë? Po, me që Balkani ishte njëra prej pikave kryesore këtij takimi, u mor vesh se sigurisht edhe Kosova, në bazë të deklaratës që u bë publike pastaj, kishte pozicion të veçantë kuadër këtij takimi. Nuk kishte si të ndodhte ndryshe, sepse kishim paralajmërime të qarta që fronti i dytë i luftës mund të shpërthejë edhe në Ballkan dhe në interesin e NATO-s është që të shmanget gjithsesi. Prezenca e fuqishme e sekretarit jashtëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës aty zotit Blinken dhe pozicionimi i qartë se do të bëhet çmos që të shmanget ky front, jep megjithatë shpresë se perëndimi është zgjuar nga një letargji, le të themi, që kishte rënë me vitet tëra duke përkthyer Serbinë me idenë se përmes rrugëve politike dhe diplomatike do të arrinte ta shmangte nga si thosh tutela e fuqishme e Rusisë, në cilën kishte rrshitur gradualisht Serbia, duke jo vetëm duke zhvilluar, duke marrë guximin, zhvilloi 4 luftra dhe 2 gjenocide në procesin e shkërmoqjes së Jugosllavisë, por duke u riforcuar pas saj dhe duke shpresuar se do të shndrohet në një Jugosllavi të re, qoftë edhe përmes Ballkanit hapur apo formave të tjera që pretendon ajo, respektivisht përmes projektit Bota Serbe. Në kushtet që është Kosova, a do të mundesh dhe a do duhet të kishte bërë kërkesa të drejtë për drejtë, a për që pjesë e NATO-s? Në kushtet që është Kosova sot, natyrisht që kërkesat mund bëhen, por mundësit për një realizim të tillë janë të paktat për të mos thënë se janë kurfare. Sepse janë 4 shtete antare të NATO-s cilat nuk e njohin Republikën e Kosovës dhe 5 shtete antare të BE-s cilat nuk e njohin Republikën e Kosovës. De facto, këto 4 shtete po e bëjnë, si thush, rolin e kalit të Trojës brenda trupit të NATO-s, respektivisht shërbimin e madh për Rusinë, duke mbajtur peng Ballkanin perëndimor tërësisht, dhe duke krijua kështu situatat palakmushme si që kishim më 24 shtator. Përgjegjës për këtë situat nuk është vetëm Serbia, por edhe këto shtetet cilat de facto po bëjnë politikën e Rusisë brenda NATO-s dhe brenda BE-s. Realisht sot që ne flasim, duke lidhur pak edhe me zgjedhjet dhe me zhvillimin politike në Serbi, shihni ndonjë rrezik real për situata që mund të trazojnë rajonin? Unë kam cilësuar në një rast tjetër këtë periudhë deri më 17 dhjetor si një qetësi parastuhis. Mundësit reale janë që pas 17 dhjetorit, kur pres që të dëshmohet se Serbia mbetet tërsisht, jo thjesht vetëm vasale e Rusisë, po pengu i saj real, atëherë do të detyrohet jo thjesht nga vullneti dhe dëshira e ndonjë palë ose tjetër, por pikrisht e strukturave që do të instalohen atje edhe më fuqishëm se sa në Malë të Zi, të filloj stuhia e dytë, respektivisht fronti i dytë, në rast se NATO do të tregohej e mefsht jo e vendosur. Mbledhja e ministrave të jashtëm në Bruksel u dëshmua se megjithatë kemi një rizgjim, por
ky rizgjim ka mundësi është paksa i vonuar. Sidoqoftë, mundësia reale është që edhe Serbia të futet në një kurth nga e cila vështirë do ta ketë të dalë e tillë siç është sot. E kam fjalën se përfundimi i kësaj betaje vendimtare mund të jetë shumë më i dëmshëm për Serbinë se sa që paragjykojnë ata. Unë një analizë timën të më hershme kam potencuar faktin se në fundi i krejt kësaj drame mund të federalizoj Serbinë dhe të shëndroj atë në një gati thuj se shtetë inexistent pastaj. E kuptova. Ndërko, ka patur, zëtëra më bëja dhe një situat tjetër në Kosovë, ka patur protesta kundër kryetarës të gjykatës speciale në Kosovë, ku desh që të përdorësh dhe gazet lëcielës, pastaj nisën në interpretimet, se qëfar backgroundi mund kishte. Ju si e keni parë, përse ndodhi e gjithë kjo situat, ose qëfar mesajë morëm dje? Nuk ka ndodhur asgjë jashtëzakonshme në natyrën e Partisë Socialdemokrate, respektivisht drejtuesve të saj dhe ekipit që bën politikat brenda Partisë Socialdemokrate, është pikërisht kjo mënyrë e të bërit politik. Asgjë re, çdo gjë me stilin e vjetër. Pa dhe një përpjekje për dëshmuar se ka një kauzë, por duke që është periferike, asgjë e jashtëzakonshme. Megjithatë, demokracia lejon edhe shka përderdhjet kësaj energjie në këtë mënyrë si që bën PSD-ja dhe mbetet sot nuk kemi asnjë gjurmë të asaj proteste atje. Megjithatë, flasim këtu për gjykatën pra speciale. E implikon, letemi në çështje të cilat janë të rëndësishme dhe ne kemi një agjendë e cila ju tha që është subjektet politik, por nga ana tjetër, subjektet politike apo ata që ndoshta kërkojnë një lloj informacioni, kanë akses për të takuar qoftë personalisht, qoftë edhe për të zhvendosur ura komunikimi, meqense edhe vetë pra zonja e tha një gjë të tillë që mund të vinë dhe mund të takojnë personalisht. Mund të jetë pjesë e retorikës momentit, situatës, po gjithsesi për ta parë pak më gjërë se kaq. Atë thënë sincerisht, kjo mënyrë e komunikimit me qytetarët e Republikës Kosovës nga ana e kryetarës kësaj gjykate nuk më pëlqen fare. Ajo ka përzgjedhur një rrugë që nuk është tipike për demokracitë e maturuara. Por më shumë do t'i shkonte për shtati shteteve neokoloniale, diku në Afrikën e Jugut, ose në Amerikën Latine. Si do qoftë është zgjedhja e tyre për komunikuar me qytetarët. Gjykata speciale është një krijesë morbide, cilën për fat keq ka krijuar Kuvendi i Republikës Kosovës, pa me insistimin e pikrisht atyre që shumicës atyre që janë tashmë në Hagë. Po përballen me pastorët. Kjo shmimi që paguën. Ky është çmimi që po paguan Kosova, imazhi i saj dhe do të vazhdojmë të paguajmë këtë çmim edhe për vite të tjera. Dhe duke qenë se ka këtë lloj profili që e ka Selina në Hag dhe heton krimet e pretenduara të pjesëtarëve të ushtrisë shtymtare të Kosovës që janë kryer kundër pakicave pra etnike dhe rivalëve politik nga 98 deri në vitin 2000. Dhe duke qenë se patëm atë se çfarë ndodhi dje, që ishte një agjendë, një subjekt politik, po dhe atë proteste, protestë u desh në fundit të përdorëshin edhe gazi lëcës për ta shpërndar, nuk që një protestë nga këto sporadike, të diçka të regoj, e një ideja është ka gjasa që kjo zëra ma baja të përshkallëzohet dhe ndoshta të krijoj kaos dhe ndoshta të zjoj edhe shqetësimin e atyre që mund të jenë patriot, pra të vjoj dhe të kryoj një loj situatet përshkallëzuar më tej, apo e shikon të i kaluar? Atës e qëfar ndodhë i dje? Jo, unë e shikoj si një epizod të i kaluar dhe përpjekje për të bërë një kauz politike nga ana e Partisë Socialdemokrate. Pretendimet për sjelljet kësaj natyre karshi gjykatës speciale, cilën e ka krijuar vetë Kuvendi i Republikës Kosovës, nuk i kontribojnë madje as atyre që janë atje. Përkundrazi, u dëshmua se ky komunikim, kjo formë,
e të bërit politikë është, si të thuash, një bumerang për ata që janë kreator të kësaj politike. Në gjashëm si që pati dhe pretendime të hidhej përgjegjësia të figura e Adem Demaçit nga ndonjëri prej të akuzuarve atje për të fshehur të bëmat ose të pabëmat e tyre. Po, Albin Kurti, në kushtet e cilat është, ku qëndron në të gjithë këtë situatë në krijuar dje? Se pati le tendenca do shtate për ta interpretuar dhe si mesazhe për Kurtin. Megjithatë, a ka ndonjë qasje që ne të lexojmë se ku qëndron ai në të gjithë histori? Nuk do duhej insistuar çfarë do mbrapshtie që bën PSD-ja të kërkohet llogaritë Albin Kurti. Janë dy botra të ndara këto. Pra nuk është se kemi ndonjë mesazh, pra nuk shihni element për koment në këtë aspekt, por i konvenon Kosovës një situatë e tillë, se tha diçka që më ngacmoi që nuk i shkon për shtat as atyre që janë në Hag dhe që po përballen me atë që ne cilësojmë si bumerang. Ata e gatuan dhe ata po e kalojnë tani në kurriz. Ndoshta si pasojë presionit ndërkombëtar, pa djenis ose pa diturisë politike, unë zita them, po sot është fakt që ne jemi në këtë lloj situate, po momentet e tila si shërbejnë Kosovës në kushtet në cilat ndodhe, kjo protest, apo gjithë situata me këto element? Kosova ndodhet para probleme shumë imediate dhe shumë të rëndësishme. Prandaj të miremi me skenar të Dardan Molliçajt nuk ja vlen. Po, t'ju bëj një pyetje tjetër, zoti Ramadan, që dhe mund ndoshta ta refuzoni, por që më bëri përshtypje, ka ndodhur një vrasje atje tek sa ne në mëngjes po përgatitshim punim skaletën për ditën e sotme dhe kishim programuar dhe këtë bisedën me ju sot, u përballëm me një lajm që ndoshta mund të jetë një grabitje, po bëhet fjalë për vrasjen e një të reje nëne dhe mënyra se si ka ndodhur atje dhe fakti që bashorti ka qenë edhe këshilltari, një figurë të rëndësishme politike, siç është zoti Pacolli. Çfarë po ndodh? Si shihet një veprim i tillë, një ngjarje e tillë në këtë Kosovën që ne shohim me një përpjekje jashtëzakonshme për të hedhur hapa për zgjidhjen e konfliktit me Serbinë, në marrëdhënie intensive me ndërkombëtarët. Pastaj dalin edhe këto çështje të rendit edhe të sigurisë që e trazojnë sepse është shumë e rëndë ajo se çfarë ka ndodhur atje. Gjithsesi vdekja e një të reje, vdekja e një nëne para gjithash në praninë edhe të fëmijëve është tepër e rëndë, ishte tragjike. Por pista e hetimeve vazhdon dhe duket që nuk do të përfillet vetëm varianti i dëshmuar nga bashorti i saj. Sidoqoftë, kjo flet se bota politike në Kosovë dhe bota e krimit kanë bashkë ekzistuar për kohë të gjatë dhe ai është çmimi që do të paguajë një pjesa më e dobët, respektisht më e pafajshme. E qartë, unë mora mesazhin. Faleminderit, zoti Ramabaja, që më bashkuat edhe sot në këtë komunikim këtu në Tiranë. Ju lutem, mirupafshim. Të mbarë.